qeveria nuk ka arrit të manovroj situatën në një formë që të parandaloj degradimin e situatës në veri. Kur kemi pas në një moment, gjatë për gjatë viteve, si kur tani, kur Serbia është një konfidente mjaft, apo ka pas vetbesim të mjaftushëm, me mendu që mundet më ardhë mu barrikadu në kufi dhe me pretendu me ri hy në Kosovë. Kur? Kush, si pas jush, ja ofrej këtë vetbesim, që po e quen e... Tri vitet e performancës dopt kësoj qeverie. Lërë situata sigurisht si pas mendimit tuaj, nga se qeveria thot që situata në veri të vendit është më e mirë, atje po shtrihet sovraniteti, po lufton grupet kriminale po ashtu. Cili është vlerësimi juaj? Situata në veri nuk mundet më qenë më mirë sa ka qenë, për dire sa janë ka pas regres në aspektin e integrimit e institucioneve të cilat kanë ekzistuar. Atje pa marrë parasysh a ka qenë rezultat i kënaqshëm ajo, pa marrë parasysh a kanë funksionuar komplet institucionet në veri, ajo, ato kanë qenë të ndërtume dhe kanë qenë të integrume. Edhe nëse nuk kanë funksionu, ashtu që ne kemi dëshiru me funksionu si në pjesë të tjera të vendit, por ka pas progres, sa do që ka qeni nga dalshëm, dhe fokus i qeverive paraprake ka qenë, respektivisht dhe qeverive të PDK-s, ka qenë që të zgjedhim përfundimisht situatën me njëje të ndërsjellë me disë dy vendeve dhe i gjithë fokusi i lobimit diplomacisë partneritetit ton, marrëdhënieve me SBA-n, me Quintin, me antarët të BE-s të NATO-s ka qenë që me kriju një presion, me kriju një ambient ku nocioni i njëje së ndërsjell të konsiderot normal dhe përfundimisht të ndodhë. Dhe kjo tash nuk ekziston më asë në tavolin. Por vetëm se largimi i serve nga institucionet nuk është përfajnë në qeverisë, apo jo? Ata u larguan për shkak të pakënaqësive të tyre. Si thash paraprakisht, nuk është hera e parë që në kriju situata në veri dhe në të gjithë veriu në vendet, ju vështë Mitrovicës, që kanë pru në incidente të ndjeshme, apo kanë pru në situata të ndjeshme, ku Kosova si kur të kishra prej këtyre incidenteve, atëhere kish pas më ndodhë diçka e tillë dhe më herët. Mirë po, kësoj rodhe, natyrisht, qeveria nuk ka arritë të manovroj situatën në një formë që të parandaloj degradimin e situatës në veri, apo të rrëheqjen edhe të stafit civil atje që kanë qenë nga komuniteti. Ka pasur degradim situatës në veri? Natyrisht që ka pasur degradim situatës në veri. Ne e pomë, dhe më thonë, është kriju një ambient ku, t'lutëm, prej pavarësisë tutje, s'po flasë prej luftës, po prej pavarësisë tutje, kur kemi pasur në një moment, gjatë për gjatë viteve, si kur tani, kur Serbia është një konfidente mjaft, apo ka pas vetbesim të mjaftushëm, me mendu që mundet më ardhë mu barrikadu në kufi dhe me pretendu me ri hy në Kosovë. Kur? Asnjëherë. Arsyeja ka qenë që marrëdhëniet, diplomacia Kosovës ka qenë shumë e fuqishme, marrëdhëniet e Kosovës me Shtetet Bashkuarat Amerikës, me Quintin, aleancat e Kosovës kanë qenë aqtë fuqishme sa i kanë kriju hije gjdo tentative dhe ja kanë ullë vetbesimin Serbis. Pra ndaj edhe nuk ka guxu me fitu një vetbesim të prumë që me mendu që mundet të ardhirë në kufi. Kush, si pas jush, ja ofrej këtë vetbesim që po e quen e Serbis? Tri vitet e performancës dopt kësoj qeverie. Por vetëm? Ne jemi në një situatë ku në kontekstin rajonal, situata sigurisë është të ndjeshme natyrisht përshka kësë është forcu Rusia, dhe kemi një luftë në Ukrainë. Do të thonë, situata në rajon veç është e ndjeshme. Influenca ruse për gjatë viteve ka pretendu me penetru këtë rajon. Dhe natyrisht tash situata është halo më e ndjeshme se ka qenë më parë. Tash imagjinoni një situatë të tillë nëse nuk ke kujdes me diplomacinë e vendit. Nëse neglizhon ambasadat, nëse ambasadat në vende kyçe qëndrojnë pa ambasador me kohë të tërë, nëse nuk ke fushat diplomatike që i mban shumë afër kongresmenët e ri, për shembull të Kongresit Amerikan, të cilët natyrisht janë të rinë në detyrë, nuk e njohin Kosovën, nuk e njohin rajonin dhe ti duhet të informosh. Vetëm se kjo qeveri zonja Kabash i Rama e zbrapsi një sol. Po, një sol terrorist, siç është ai në banjë. Po. Dalim edhe te sulmi terrorist. Patjetër. Dhe në momentin që ti dobësohesh si shtet në marrëdhëniet e tua me shtetet të fuqishme, superfuqisë, si Shtetet Bashkuara të Amerikës, natyrisht që shkojnë tu përforcuar me shtetu se thonë ti nuk je në pozicionin e njëjtë më. Shtoja këtu edhe përkrojen që Serbia merr nga Rusia, kontekstin e sigurisë dhe është një situatë gati eksplozive.
Ndërsa sa i përket Banskës, sikur kjo qeveri kishte performuar mirë në sektorin sigurisë, nuk kishte krijuar hapësira fare në veritë Mitrovicës por për të hyrë një grup të rrezikshëm mirë apo jo. Shiko, në vitin 2012-2014 kur kemi mbikëqyr rishikimin e parë të vendit gjithëpërfshirës për sektorin sigurisë, edhe atyre për kërcimeve dhe rreziqeve siç do shtet parashihet që mund të ketë ndonjë grup që mund të hyjë në vend me tentativë destabilizuese si ky rast që ndodhi. Diçka e tillë është prevenu me vite të tëra. Diçka e tillë ka qenë ende e prevenueshme edhe gjatë kësaj qeverie, po jo vetëm përmes kapaciteteve të brendshme, por përmes aleancave të fuqishme.